e paska lidhur në mënyrë të pazgjidhshme faktin midis emrin e ministrit në pozicionin e ministrit, kur në fakt nuk është kështu. Emri i ministrit dhe pozicioni i ministrit janë dy gjëra krejtësisht të ndara. Emri i ministrit është një pozicion i cili buron nga individi dhe kushdo mund të jetë ministër. Ne nuk kemi pas asnjë ministër që ka qëndruar gjithë jetën ministër dhe ka mbajtur gjithë jetën një post në krye të një ministrie. Vazhdimisht ato kanë ndryshuar, çfarë do të thotë se unifikimi ose shkrirja midis personit dhe pozicionit është tërësisht artificiale, është tërësisht e drunjt, është në funksion dhe në shërbim të tezave të Ranës për të neutralizuar proceset hetimore ndaj ministrave dhe natyrisht kësaj radhe nuk bëhet fjalë vetëm thjesht për një ministër të qeverisë së tij, por bëhet fjalë si rrjedhim edhe për vetë kryeministrin, pasi mendohet dhe dyshohet, janë dyshime plotësisht të drejta dhe her pas here të përmbushura se kryeministri është brenda të njëjtave penalitete që është edhe zëvendës kryeministri. Mirë, kjo çështje duket se ka shqetësuar edhe Komisionin Evropian që ka bërë një reagim sot duke thënë është përgjegjësi e Kuvendit të Shqipërisë të trajtojë pavonesë kërkesën për heqjen e imunitetit të anëtarëve të tij dhe ka folur gjithashtu edhe për luftën efektive kundër korrupsionit. Kjo deklaratë është bërë sot paradite, ndërkohë ne e dimë që sot në mbrëmje, ndoshta edhe në këto momente, kryeministri Edi Rama është në Bruksel në një darkë pune me kreun e Komisionit Evropian Antonio Costa. Kështu që me shumë gjas... Ne nuk kemi ende një press release apo një njoftim shtypi në lidhje me takimin aktual që siç e thoni edhe ju, ai mund të jetë duke zhvilluar tashmë midis presidentit të Këshillit Evropian dhe kryeministrit Rama, por deklarata që Komisioni Evropian ka dhënë paradite është krejtësisht e qartë, nuk lë hapësirë për asnjë ekuivok dhe interpretim, aq më tepër për interpretimet e cilat tejkalojnë minimumin e respektit ndaj pushtetit gjyqësor në Shqipëri, pavarësisht të problematikave ose raporteve jo fort, si thua, natyrisht raporteve jo miqësore që mund të lindin mes ekzekutivit dhe gjyqësorit. Komisioni Evropian i ka hapur që në fillim themelorët që janë kapitujt 23 dhe 24, kapitujt e cilët mbulojnë edhe fushën e drejtësisë dhe në përgjithësi të lirive dhe standardeve demokratike, dhe janë këta kapituj të cilët pritet që si thua, të aprovohen, jo të mbyllen, por të aprovohen për të vijuar me tej me mbylljen e kapitujve të cilët tashmë janë hapur në raport me procesin e negociatave Shqipëri-Bashkimi Evropian. Dhe ajo çfarë ka vendosur kryeministri Rama